Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzilës për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Keni fryri dhe gazdra ja që pare shkaktona të dhe si të ndaloni. Vitamina D dhe fibrat janë dy ushqyës të rëndëstishëm, mungesa e të cilave shkakton një sër problemesh në organizëm, përfshirë këtu edhe fryrjen dhe gazdrat në stomak. Ajo të shfar ham transformohet dhe shpërbohet nga enzimat dhe bakteret në sistemin tretës. Nën produktet e ushqimeve që ham, rrisim për mbajtje në ujtë në stomak, për thithin shumë lëngje dhe na bëjnë që të ndihemi të fryrë. Sindroma e zorës të irrituar është shkaktarja kryesore e fryrjes dhe gazdrave që shkakton gjithashtu edhe konstipacion, Apo diare Këshillat më praktike për të paksuar fryërin dhe gazdrat është ngronja e vakteve të vogla gjatë ditës dhe shmangja e pieve të caktuara dhe të gazuara dhe ushqimeve që nëzisin gazdra, si që mund të jenë fasulet, brokoli, lule lakra apo produktet e bulmetit. Vitamina D Studimet të regojnë se mungesa e vitaminës D janë më të theksuara të kënjërzit të cilët vuajnë nga këto probleme të përmëndura. Si pas ekspertëve, suplementët e vitaminës D mundën të përmjërsojnë djeshëm simptomat e problemeve të aparatit tretës dhe rjedhimisht cilës e jetës të një personi cili vuan nga këto probleme. Kjo vitamin mundet të gjithashtu të gjendet të gvezët, kërpudat, salmoni dhe sardelet, fibra, të këtë disa njërës sa si të larta të fibrës janë për gjegjës dhe për gazdrat dhe për fryërien. Ga anë tjetër mungesa e fibrës ose sa si të papërstaqme të saj munden që të shkaktojnë shqetësime në stomak, Pra nëse ndiheni të fryr, jo do mos do duhet që të rrisni sasin e fibrës në organizëm. Të gjitha këto lovizde duhen bërë vetëm në përmjet një u dhe rëfyesti të përpiluar qartë nga një mjek apo djetolog. Ushqimet më të pastora me fibrë janë dritrat e plot, arorët, farat, frutat, perimet, bishtajoret dhe një kohës tishtë Këtu do të mësoni dhe shkaktarët e tjerë të fryrjes të barkut. E keni pëtër ndo njëherë vetën që ju bën të fryrë, për voja me fryrjen mund të jetë ndryshme, për të gjithë mund të keni një ndjenjë gopje pas të keni ngrën, ose barku juaj mund të që të jetë shumë i tensionuar, shumë kanë edhe fryrje cila mund të që të jetë një kohës tishtë edhe i dhimshme dërsa të tjerë të zgjohen të fryrë. Ajo që mund t'ju befastoj është dhe ndërsa fryërja shfaqet shpesh, si gazdi të e për t'ullum të regojnë, se kërë nuk është në të vërtet rasti i vetëm. Qfar e shkakton fryërjen? Për shkak se fryërja e barkut nuk është e njëjtë për të gjithë, mund të prisni që ajo mund të ketë shumë shkaqe dhe keni të drejtë. Ajo që shkakton fryerjen e barku tek një person mund të mos jetë tek një tjetër dhe këtu janë disa fajtor kryesor, gëlltitja e ajrit, përtypja çamçakës dit ose biseda gjat ngrënjes, konsumimi i ushqimeve të cilët prodhojnë gazdra. Hani shumë shpejt duke çuar në një përtypje të dobët dhe gëlltitje, më shumë ajër Gronja e tepërt, nëse kalon shumë ko, ndërmjet vakteve në priremi të ham tepër, madhëstia e vaktit në lidhje me madhëstin e barkut. Nëse keni një bark të vogël, do të vini re, sa a i zgjërohet më shumë, kur ju hani në sasi të më dha. Tretja, hipotonike, sti për shëmbull, zbrazdja nga dalt e stomakut, ose eliminimi nga dalt, Ndryshimet në djelë të tila si ngrënja më shumë ushqimeve të pasura me fibra, mos balancimi i baktereve në zorë dhe stresi i cili gjithashtu mundet që të nga dalsoj tretjen tuaj, kur fryrja e barkut është diçka normale dhe kur është shenj e diqka jetë tjetër. Studimet kanë treguar se një person mesatar prodhonë 0.6 deri në 1.8 litra gaz në dit, edhe nëse disa nuk e kuptojnë këtë, për shumë njërës kalimi i gazit për mes trakti tretës nuk shkakton simptoma dhe është një shenjë e një zore të shëndechme, por të tjerët shpesh përjetojnë fryërje të pakënçme dhe gazdra. Nëse kjo ju tingëllon e njohur gjëja e parë që duhet të bëni, është që të bisedoni me mjekun tuaj për të përjashtuar do një shkak serios dhe themelor. Sindroma e zorës të irituar së mundja inflamatore e zorëve, kaps dhe gastroparezda. Inflamacion një është ndërlikuar, ajo që mund të funksionoj për dikë mund të mos funksionoj për dikë tjetër. Gjithashtu nësë të fryrja juaj shoqërohet edhe me ndonjën nga këto simptoma, duhet të shkoni me njëherë tek mjeku, sti për shëmbull, gjak në jashtë qitje, në gëlltitje, të vjela të përstëritura, humbje peshe të pavull neqme, temperatur ose verdhës, disa këshilla për të hequr qafe fryerjen e barkut, për diri sa nuk ka ndo një së mundje tjetër, hanjë nga dalë dhe përtyp një mirë ushqimin, sa më mirë të përtyp një ushqimin aq më më pak efikasitet do të atret një atë, duke lën më pak në stomak për fermentimin. Rrit një gradualisht fibrat, nëse dëshironi të filoni dhe të hani më shumë fibra, është rëndësishme që të mos shtoni shumë në të njëjtën një ko. Duhet ko që zorët tuaja të mësohen me fibrat. Shmangni të flisni me gojën plot pas të do të gëltisni shumë ajerë. Shmang një pjet e gazuara në kohët e fundit, mundoni të mos thani kur jeni të stresuar ose me nëzitim pas një mundet që të ndërhyjë në tretje për shkak të lidhjes truzor. Për tym një gjengjefil të freskët ose të tharë ose pje si sti qaj se pse ndihmon në zbrazjen e plot të stomakut, shtyp një disa fara organike të kopros pas një vakti. Kopër është një trajtim tradicional për fryërjen dhe dispepsi. Ushtrimi për funksionin e sistemi të tretjes. Shmangni ose zvogëloni alkolin pas të mundet që të irritoj zoro dhe të dehidratoj duke quar edhe në kapsëdhëk. Egzistojnë gjithashtu edhe disa ushqime të cilat munden të ndihmojnë në largimin e fryërjes së barkut, kastraveci. Hastraveci rekomandohet shumë pas i ka veti të mbledh toksinat të trupi dhe t'i nëzirë jashtë ato për shkak se përmban sasi të më dha uj. Ananas Ananasi gjithashtu përmban disa vitamina dhe mineralet të cilat ndihmojnë inflamacionin në parendalimin e ti dhe tretjen e mirë. Ushqimet e pasura me kaliumë Ushqimet e pasura me kalium si që janë bananet, portokalli, avokado, stikat apo kivi, ndihmoj në shfryrën e trupi dhe nëzirjen jashtë të kriprave të tepërta. Probiotikët Probiotikët të cilë gjendën të kosi, qumshti apo djathi, ndihmoj në tretjen e mirë dhe nëzirjen jashtë trupi të toksinave të këqia. Erzat Fosni shomerësa në dietën tuaj të përdiqme pas një ndihmojnë në tretjen e mirë duke parandaluar kështu edhe fryërjen. Këtu përfshihet gjingëri, kanela, borës loku, rigoni, nene gjiku, rozmarina apo kopra. Nëse doni të dëgjoni, video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko subscribe. Juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato. Falimin deri që e patë video në tonë, shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Falimin derit!